Partia Demokratike ka denoncuar qeverinë në Rama se si jep godina shtetërore për miqtëve përmes një deklarate për mediat. Antari I kryesisë së PD-s, Grigel Smuçollari, tha se disa godina do të shndërrohen në gradaçela si ajo e ATSH-s, e aviacionit civil, e kadastrës dhe e trajtimit të pronave. Ai tregon shifrat që do të fitohen nga afera për ndërtimin e kullave. Smuçollari shpreh se kjo është një mundësi e mirë e pastrimit të parave të miqtëve të Ramës dhe një lavatriçe e re e pastrimit parave në Tiranë. Plani jo transparent që ka Edi Rama për godinat shtetërore, fshehur pas një emërtimi si energjizimi I qytetit, është në fakt një aferë e re, një farsë me fitues të paracaktuar, një mundësi pasurimi për miqtë e tij. Të parat godina shtetërore që janë në listën e Ramës për të shndërruar në gradaçela janë ajo e ATSH-s, e aviacionit civil, e kadastrës dhe e trajtimit të pronave. Sipas thirrjes që korporata e investimeve me një njoftim gjysmak dhe jo me të dhëna të plota, katër zonat më të shtrenjta në trojet më të lakmuara të Tiranës futen në një procedurë me negocim, pra pa transparencë, pa garë. Bëhet fjalë për 130.000 metra katror ndërtim ku shteti merr më pak se sa do të merrte një pronar toke në këto zona. Shteti përfiton më pak se 35% të ndërtimit. Sot në Tiranë, në këto zona të lakmuara, ajo që pronari I tokës përfiton është të paktën 45%. E para gjë që bie në sy në këtë projekt jo transparent është se kryeministri sillet si pronari këtyre godinave. Ato nuk janë prona të Edi Ramës, u përkasin qytetarëve, janë ngritur nga puna, nga mundi, nga taksat që ata kanë paguar në vite. U gjendet dot interesi publik në këtë plan, sipas njoftimit, përfiton administrata se merr zyra dhe ambiente të reja. Po mirë, zyrat aktuale e kanë penguar administratën që të ketë sukses. Është për fajt të këtyre zyrave që ka korrupsion dhe qytetarët nuk gjejnë të drejtën që u takon. Zyrat e reja do ta bëjnë kadastrën të ndershme dhe funksionale? Përfituesi I madh është ndërtuesi, I cili dihet se është I paracaktuar, se konkurs nuk do të ketë farsë. Është një mik personal I Edi Ramës. Në klastrin e parë, ai që do të marr ATSH-n për të bërë gradaçel në këmbim të ndërtimit të zyrave për qeverinë, llogaritet që me çmimet e tregut do të fitojë rreth 50 milion euro. Ai që do të bëjë kull 10 rakatshe pranë inxhinierisë, në këmbim të zyrave për qeverinë, do të fitojë mbi 40 milion euro. Ku është qytetari në këtë mes? Ku është përfitimi I publikut, I taksapaguesit? Askund, sepse këto kulla nuk do të zgjidhin as pak nevojën për strehim, pasi çmimet do të jenë të larta, të paprekshme nga njerëzit e zakonshëm. Është pra e gjitha, një mundësi e mirë pasurimi për miqtë e Edi Ramës dhe një lavatriçe e re pastrimit parave në Tiranë. Partia Demokratike cilëson këtë projekt një aferë korruptive. Ftojmë qytetarët që të reagojnë të bëhen pjesë e aksionit për ta ndaluar këtë zhvatje. Bashkohuni më 11 korrik në bulevard të ngrem zërin ndaj hajdutërisë qeveritare, ndaj shkeljes së të drejtave, ndaj nëpërkëmbjes së shqiptarëve, thaj.